Ndërkohë, ka qenë vërtet për tu përmendur, sepse në momentin që kur ka shumë sulmues tek Chelsea, aty nuk është zgjidhur akoma çështja Aubameyang, që ka një sezon që nuk luan, madje as në Europë nuk u kishte lejen për të luajtur nga skuadra e Chelsea, dhe prap arrin që dhe afrojnë sulmues Christophe Nkunku, francezi i Leipzigerdin në Londër, dhe do të jetë shumë e vështirë me sa duket. Është Mikhailo Mudrik, Ukraina, si që po shkëlqen me Europianin e 21 vjeçarve, ku mposhton Francën, pra janë lojtar të cilët ja vështirësojnë disi punën mbrojës. Unë mendoj se në rast Huazimi është më mirë që të transferohet plotësisht, të jap lam të mirën Chelsea në mënyrë që të jetë më i qetë dhe nga ana psikologjike, por për t'ju përkushtuar më tepër një skuadër, sigurisht, sepse ka kaluar një dëmtim shumë të gjatë, por kujtojmë se me ardhjen e Graham Potter, që nëse zgaboj në shtator u bë pjesë e Chelsea, i dha më njëherë besimin që do të ishte titullar apo më saktë do të kishte minutazhin e duhur. Tani u largua Lampard, erdhi Pochettino dhe është një situatë vërtet jo normale. Gati mbroja për kombëtarin, për shtatorin? Me shumë mundësi dhe në duke parë ato çka ka deklaruar më parë trajneri Silvinho, besoj se broja do të jetë pjesë e kombëtarës në shtator, por jo vetëm broja, pasi duke parë dhe reagimet e shumta, sjelljet e trajnerit Silvinho, ndoshta do të ketë në një rotacion, mbase jo në numër shumë të madh lojtarësh, por do të ketë prurje dhe duke parë pra edhe se si do të shkojnë sepse sezonin, sepse zakonisht ne në vitet e fundit na kanë penalizuar dhe dëmtimet, paktën në këto dy ndeshje, por tani duhen mbledhur forcat, mendoj se tani vin ndeshjet e vështira me Çekin, me Polonin dhe normalisht dhe për të kthyer nderin ishujve Faroe që duhet i presin këtu dhe Moldavis në transfer. Janë ndeshje që nuk e di, jemi shpresplot, shpresojmë të mos kemi një bumerang për të na lënë jashtë europianit.